Po mi pa, po këtu 17 vet a shku aty si grupi gatë. Ka një arrestim një këtë. Nuk është presion. Nuk është presion me nuk ka gjysore janë të hapëra publike dhe të lira për marrë pjesë gjithë të tarë. Nuk është si grupi organizuar. Të lutëm, marrë pjesë gjithë të tarë. Nuk është si grupi organizuar. Nuk është si grupi organizuar. Dhe da shash nga në gjesin në dashë në formën, duke njofur vetëm të rënët e tu që së shdënuar asë njëri, i parë Jerusalianin në fakt që dënohet, dhe krahun tjetër nuk e llogaritë fare. Ka një detaj për parë tek reagimi i ndërkombëtarëve dhe i këtyre institucioneve të pavarura për komisionin Xhafa. I pari institucion që ka reaguar ka qenë gjykata kushtetuese dhe kur ka reaguar? Ka reaguar fill pas një takimi që në gjykatën kushtetuese është... Në media kanë qenë ashtu, sepse reagimi i SPAK-ut ka qenë i pari. Njoftimi për media zyrtarisht SPAK-u ka qenë shkres, por pa publikuar, e drejtë. Nuk ka qenë publikuar, nuk ka qenë publikuar, por gjykata kushtetuese, kur e kanë nxjerr publikisht lajmin, ka qenë vetëm 2 ose 3 orë në Mosgaboj, pas një takimi që ka zhvilluar e dërguara me punë, ose po themi ambasadori e deleguar, nëse mund ta them kështu. Këndërret me reformën. Jo, ka qenë një takim, ka qenë një takim. Po ato kanë investuar financiarisht në reformën, pas së merret. Zyrtarët e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Ata kanë investuar financiarisht në reformën në drejtësi. Jo, po më qenë se u tha që ka pasur mbështetjen e SBA. Një pyetje fundit ka qenë dhe bëhet. A kishte thënë gjë për se pastaj kalojmë në pjesën nuk kisha në mbledhje. Nuk kisha në mbledhje. Kam një pyetje të fundit për Manjanin, për Hilën dhe pastaj do ta mbyll me zotin Sula. Manjan, megjithatë se nga që na çove te komisioni Xhafa, më humbi doja bëja një pyetje tjetër. Jo. Tani pritej edhe në fakt edhe kur kemi bërë emisionin javës që shkoi, kur përpara se Saljani të shkonte në burg, na u tha këtu që ndërkombëtarët edhe do reagojnë për rastin Saljani. Ndërkohë, nuk e kanë bërë për rastin Saljani, por për atë dhunën në parlament e bën. Ty si të duket kjo që personalisht kjo heshtje atyre për arrestimin e një deputeti dhe personalisht vendimet e gjykatës personalisht për sa më takon mua, kam qenë dhe vazhdoj të jemi të njëjtit mendim, ndoshta derisa të kem frymë do mendoj kështu, edhe do ta them kështu, gëzohem dhe as nuk pres, as nuk dua që të reagojnë për këtë çështje. Në qoftë se për këtë çështje të demokracisë në Shqipëri, nuk reagon demokracia, demosi, populli shqiptar, as në duen fare shumë zë me zero gjithë reagimet e huja. Zero. Zero me gjufkë. Për sa më takon mua. Kjo është një çështje e demokracisë së shtetit, të shoqërisë shqiptare. Të shtetit shqiptar, të partive politike, të atyre që merren me këtë punë. Okay. Në qoftë se kjo ngjarje nuk është kamban alarmi, e relativizojmë, e bëjmë kujtum si të duket si një gjë ordinere, fillojmë me atë logjikën e turmës si mirë e bën qenit, e kupton? Unë ta kam thënë sentencën e turma ka vrarë djalin e Zotit, s'po vëjë ka Saljanin. Ja kanë vrarë, kanë gjithë me gurë, kanë vrarë atë Jezusin apo jo. Kështu është e thënë paktën e Biblës. Kështu që në këtë histori era, po patjetër, në këtë histori era, nëse ne nuk jemi të pjekur mjaftueshëm për të kuptuar që ky është alarm demokratik dhe se kërkon reagim. Okay. Gjithashtu demokratik, proporcional, patjetër që po, nuk kemi gjën të rezi, se që a thot zyrtari X i nivelit zhglë të departamentit të shtetit të leshit, ku dihun që ka emri në sëmbrugja fare, asë mduhet fare, fare fare zero, sepse nuk e lidhë asë një gjë me këtë vënd, taksat e cilit i paguim ne, d'akord? Jeta është e jona këtu, në përrisim fëmi këtu, kemi lidhë shpirtin këtu në këtë vënd. Që ka të mazit punë një ambasadorati, një kotë fare, një ngrinjështar, që ka bërë shkollën për të rejtë. Ka bërë shkollën për tret. Diplomatët për punë janë, me fshë emocionet, me rrëndë, për që janë diplomatët. Hila, heshtja e ndërkombëtarëve për rastin Saljani, por ama shumë të gatshëm për... Për që a fjala pritë për të bëjmë proporcionale. Që në faktë të vëndet e tyre nuk është ndodhe në rëndom digje. Kriministri, sa heri, ju a menderosë, atyre së reagojnë ata. Së reagojnë fara ata. A që ndodhe e reagunë atë, se këtu ka shpërkriju për qëpërija të këj kodosh mi letë. Nuk duhet të rëmbet asë kush pra nga... Po që se fletë diçka dhe ato se janë dhe akord të vinë marinë sa të nesër. 25 vjetë të pritë anglizin, për në vretë anglizja, për vinë e lehatët trapin. Hadra për e të shqipë rafi barë në ta. Duhet me marë zotim, duhet realisht shqiptare, duhet kuptojnë që këto është kësh detyra jonë, jo atyra. Së flesë ma. Do flasë është në pjesën tjetër. Shikon, nuk duhet merë më me Saljani, sepse... Jo, heshtja e ndërkombëtarëve për arrestimin e një deputeti, apo vendimet e gjykatave nuk komentohen. Për mua është më abetim bëllu, do më thënë e thakë që... Shë marë tjetër kush me atë punë, edhe aqë më të evër ta diskutoj këtu, se fëtë duke sigur e kam dënu unë Saljani për punët e mija. Po, përsa i përket ndërhyjes e ndërkombëtarëve, ndaj një mendim komplet ndryshe. Jemi